Përshëndetje, miqtë nderuar, përshëndetje ju adhurues të folklorit ton burimor. Mirë se erdhët në Darsma TV në programin Trungu Burimor. Ju që jeni pranë ekraneve, na përcjellni, po keni mundësi edhe në rrjetet sociale në Darsma TV Live, po edhe në YouTube. Du të kthehem pak në retrospektiv, pikrisht të karrierës time muzikore, për ta shpjeguar dhe ndërlidh me mësafirin që kemi në studio, Vullnetin dhe Guximin. Ishte viti 1978, kontakti imi i parë me Çifteli. Tash këtu ishte Vullneti. Vjen Vullneti dhe Guximi. Viti 1981, hera parë në audicion në Shoqërinë Kulturo-Artistike Bajram Curri. U dashkë me pas bukur një Guxim për me shku në audicion. Viti 1981, prap, Guximi me dalë para publikut me këndu, unë e di që është jenë dridhë gjunjët e mi. Viti 1982, Guximi për me këndu në Dasma. Tash, prej këti Guximin me këndu në Dasma, do të vazhdojmë biseden me këngëtarën që kemi tëftuar për sonte, është e preferuara e jonë, po besoj që është e preferuara e gjithë atyre që e përcjellin muzikën tonë burimore folklorike, e kemi në Gjie Bityqin, mësafirë sante, jemi shumë dërrumë që kemi këto, dhe për i dëshirojmë mirë se ardhe, në Gjie Bityqi, mirë mrama dhe mirë se në ke ardhe. Po shumë dhe mirë mrama, falemderit. Shumë falemderit që ju ke përgjith ftesës tonë, dhe jemi, gjithashtu respekt, jemi shumë të relaksumë që të kemi këtu në programin tonë. Unë fola, paka shumë për madhë vondër në dëllidhë me rrëdhë Guximit dhe Vullnetit. Je një këngëtare bukur me një eksperiencë të madhe në rrafshën e muzikës, dhe je një solo këngëtare dhe je interpretuese shumë e mirë e Çiftelisë. Kur i ke bashkëvizu, kur i ke lidhë Çiftelinë me këngë, apo cila ka fillu e para kënga, apo Çiftelia kur ke fillu të merresh me muzikë? Çiftelia, në fakt, më së pari, kur kam fillu miro, më ka morë në thonë një a i vetë, ku dheri sa i mësu, kur e poshë se tani u bono bëgje profesioniste e Çiftelisë, më në thonë, kam fillu dhe me këno. Mirë shumë. Dhe është interesant, do në ke fillu me këndu, cila ka qenë kënga parë, ka qenë e kënga patriotike, apo një kënga dashnisë? Kënga në parë, ja, patriotike, se me dashnisë nuk më lidhë të zonja që shumë e thonë, se folklorin e du ma shumë. Kënga në parë, kam kënu në të ku, kur kam fillu dhe ma, 6/8/1978. Edhe si kënga, edhe si tekst e këmë dishtë. Edhe si data, si në gjarë, si s'ka është, dhe më thonë që shumë është. Më lidhë ke me historinë e këmbin të thotë, si këmë. Edhe kam dorë si këmë shumë. Edhe kam këndu shumë vena, shumë koncerte, shumë dasë, më kështu. Mirë shumë. Une e folja për Guximin. Për arsye se Nadia është një këngëtare unike. Kur them unike, e thëmë në atë aspektin që është e vetëmja mështë. Për Kosovë po, se po, por mështë nështë adhe në hapsirat treva shqiptare, ku është që e ka marrë Guximin, e merë Çiftelin, ullet konkrysh në burav dhe jathët kongës. Apo më tregon në gjithë të lumë për këtë vepër që e bënë? A ke posë problem me Guximin për më ullë në burav dhe me kënu kongën? Po thamë në fillim, nuk kam pas asë frikë, si me thonë, nuk e kam marrë këtë punë me frikë kur kam fillu me të në përru, da mirë, po thjesht një farë keqardhje, unë isha krejt burat të ndasëm, unë e vetë femenat, qka, kanë erë shumë erë i thejsh, ju kanë erë për shumë erë i thejsh a veti, qka më qëjzuti, qka kam marrë të, qka, mirë, po, njeri kur e dënë punën, kur e dënë profesionin, nuk ka të keqë ato, se nuk bajnë di qka, kesh me një lutë, me një dasëm, për shkej, ja bëjnë shërë e dasëm në diku i shkej, bëjnë atmosferë, kjo është. Edhe Guximi normal që është shumë i matën. Besoj që je shumë e mirë pritëne? Absolut, mu më presin mirë, s'po tham se, jo pëse jam femën nëne, po kisho me thonë, jo si këngëtare, po si kryetare shteti.
Edhe falënderit të gjithë atyre që më ftoi. Falënderit, respekt madh për të gjithë ata dhurues, për të gjithë ata njerëz që e përkrahin muzikën tënde. Unë besoj që përkrahja e njerëzve ty të inspirojnë edhe më shumë, dhe të japë Absolut, vullnet për me vazhdu sa më po. shumë me këndu. Po. Kohëve të fundit je shumë aktive, e di që kje ftesa edhe pe televizionet ndryshme, edhe ke bo albumet ndryshme, kongë ndryshme, kje edhe Po, bashkëpunëtor. po, Qysh pe gjenë kohën, qysh pe menagjën kohën? po. Po, një këmë lidhë që saj punë edhe tani gjithë sëmë, nështë e lënë keshë edhe veç me vazhdu të muzika. Te muzika. Edhe besoj që e bën me vullnet plot. Po, shumë të madhë. Çfarë kënaqësi e ndjen kur e merr çiftelinë në dorë? Ndoshta edhe vetë kur jetë në shtëpi, e merr çiftelinë në dorë dhe apo Shumë herë bëjmë kongës. muzikë në shtëpi. Aha. Bëllë shumë herë thëmë, adhe mos pepe nga i dikon në familja, ashtu po edhe familja e dojnë muzikën të më të shka e bajnë. Kisho me thonë edhe kërënohën shumë se muzikën të shka e bajnë unë, po fulli për femënë nuk e banë gjithë kush, nuk e banë shumë kush. E bajnë si femënë në shtonë, kisho me thonë, jam e vetë një femënë që e bajnë muzikën folklorë në Peru dhe kështu. Në shta, në vite ma parë ka pasë edhe tjera mirë, po pas luftë e kënej, jam e vetë një anë. Fatmirat kujtohet që i ka pos, apo Gjeral që i ka pos dikush, ma herë që i ka këndu shtu? Nuk më kujtohet që ka pas raste deri në Nagjin. Nuk di. Po për juve që shka qenë, kure këni pon s'ke në Nagjin të këndu me qifteli kështu? Po vërtet ka qenë befasi edhe ka qenë knasi, sepse për një me ishte rasti i parë që një themër të ullit kam kryesh mesin e burrave dhe të këndon folklor të mirëfjalt. Ishte atraktive, ishte risi në muzikën tonë folklorike edhe ishte një nism të cilën besoj se duhet me përcjell edhe vajza tjera që këndojnë, me një knasi edhe me një mburje që kanë mundësi, ja ku a dhonë zëvët i mundësin dhe rastin, edhe afinitetin për më ullë në mes të odës, në mes të burrave me kënue, folklarë. Mullë kom kryç, Mullë qiftë e mull linë kom kryç. prahen edhe mja Është thonë pjesë e kongës. traditës, është pjesë e traditës dhe Është tash shumë na nuk vërtet. duhet ta dallojmë tash oda është vetëm për burra, tash do se ne vim duke u shkri, duke u bashkuar. Tash oda nuk është më vetëm për burra, është edhe për gra. Edhe pjesë e folklorit janë edhe gra që këndojnë, kanë kënduar gjithmonë, duke filluar prej këngëtarëve më të vjetër te Fatime Sokoli deri te Nagjia. Dhe çka ka të keqe kur gjë s'ka hiç, në çdo themën që din me kënduar të ulet në odë bashkë me burrat të këndojnë. Është njëjtë sikurse në koncert. Sikurse në koncert. Prandaj ka qenë kënaqësi, po them edhe unë kur e kam parë për herë të parë, mezi kom prit të takuam me Nagjin, edhe të fillojmë bashkëpunimin edhe të bëjmë ndonjë këngë edhe kemi bërë deri tash. Po, Kështu është. me Nagjin. E di për atë arsye të drejtova se e di që bashkullimin pak më të thotë keni me Po. Nagjin, kështu që po duhet këtë pjesë me talon një bisedë për bashkë ju dy, se e di që ki shumë çka Po. me pyet. Mirë, unë Nagjin e njohin të gjithë radhëruesit e folklorit, po edhe ne, si këngëtarët e koncertit, të skenës, të odës, të festivalit, të televizionit, të gjitha këto janë vende ku ke këndu edhe këndon. Në cilën nga këto vende ti e njën vetën, mas mirëti ose ki qef në thirë. Se tu bazunën vetë veti, dikun Allah i pritoj me shkua. Po dikun kam qef, thëmë shqyqyr që më thirën. Sa i Hajde, sinqert që është tregon para hajde, publiku, tregon në normal. cilën nga këto vene. Për Festivali, koncerti, oda, dasma edhe që po mbetet, televizionet, për shumë. Dikun, si Televizion e vive rri pak si malarë. Se di, ashtë nuk kam Arsyeja? Ku një vetën, mas një, ti qimë. Thjeshtë nuk më duket interesant se dalë në televizion edhe të më shetë dikush. Ai që dënë më po më shetë ku dënë, Nuk është. do për të Jashtë ekspozosh. edhe në qytetë ose dikun. Po më nëjë. Për më knohë që me knu, unë jam në udë. Edhe festivali është për kraje e mollë, mirë se aty janë 3 vetë, 4 vetë që të vlerësojnë, t'japin qmim shamë, ose e din ku shi, adhe e kuptojnë qëfar zonë i kije, sanë. Mirë, po për më knatë që t'i knu në shëvejtë, në rrëtë, ku do që janë, pa morë për asysh Kosova, po në Shqipnia, ma në Gjëzija, ma që dëni. A për më pritë, mas mirë, si dasmat që banë, do manë, ma që dëni, kam përkrojnë shumë të madhe, më dojnë shumë, më respektojnë shumë, falem dhe dhe gjithën, anej, ka do që janë, që më ftojnë dasmat e tyre. Mirë,
Po mirë, e veçantë në këtë drejtim për ata ka nderin gjithkush, edhe knasin, edhe prapë të mbenzi shpresin me të pas në darsë. Sepse je veçantë. Edhe për ka syni, të më të pa nëd, veshën si burrat edhe ullën ka ngëq, edhe me të ndëgju me veshë. Këndimin, kuptohet. Do të shkojmë me një pikë muzikore, pas një këngë të cilën e ka interpretuar në Gjilë Bityqi, këthejemi prapë me mësafirën tanë në bisedë, në studia. I'm
Pas kësaj kongë të interpretuar nga Nagjie Bityqi, u këthim prapë në besedën më safirën tonë. Nagjie, këndimi, po edhe ekzekutimin vegla, këto këtë një dhënti. Dhënti dhe mandikije, dhënti të se edhe ti i ke gjithë. Kure ke morë qiftelin dorë që tha një vetë u ka dash me përsos pak ma shumë, edhe këndimin dhënti. E koncentrume në muzikën folklorike. Edhe me një zorë shumë të bukur, mirë pak e provu nëherë përveç kongve kështu folklorike që i këna ke provu nëherë në e kongë që i thonjë ta maj kraho, rrugova me. Jo. Jo, kjo për kongë malësorë që se vetë zonë, gjush më inspiron, kjo është veç mendimi jami. Dhe muzika njeri pëzhojnë ke vetën atu ku i flenë konga mas njeri. Unë në folklor kam hymi dhe aty kam mbetë dhe nështë aty kam e vazhdu gjithë jetën. Banjë edhe tjera lojtë muzikës shumë dhe populore edhe tash që pithujnë edhe talava pës së është muzikë që më flenë mu, nuk më shëranë mua e përse se kënoha folklorin. Shumë bukur e thamë të nuk më shëranë. Po përbis. Muzika është arru si shpirtit. Ti me kongën vazhdo, veç më shumë po konkurencë qifteli. E, atë do të me pravu në e rast një përse. Përparësia ju e të është edhe shumë këngëtarëve që e për cjellë vetën shumë sakt, shumë sakt, edhe lunë me nota i ki pjesët e lira, ato ndërmjetë zatë, se na e vrejtëm gjatë këndimit që thejshë nuk për me epa ato që pe kam qefën e, dhe më thonë, jonë ato ndërmjetë zatë që na i thëmë, i kemë suë. S'kam lafe se jeni profesionisa që të tretë, për qiftelia i një artista shumë të mlaj edhe ju lërësaj shumë edhe pra qkak një thonë drejten nuk e kam refuzu këtë rast që t'jam këtë se ju kam shumë mes, shumë shok edhe kam bo muzik me shumë këngëtar me ju sot është rast i parë me ty në fakt më bo shumë erë si grup është rast i parë po imi më nuk sa më shumë edhe shumë mirë me dalë jo, na kemi problem kur Këngëtari për shumë nuk dimi rojë instrumentit, është pak mazër me për cilë, po me ty që din qka lype dhe din vet me për cilë, na veç kemi me për cilë ty. Edhe me vegla, na dhët me për cilë ty, jo të njëve. Pra ndaj me ty është nërsi me punu, sepse jenë dhe këngëtari që po thëmë, e zotë nën gati njëjtë, sikur se zonin, sikur se qipdelin. Falem dhejrit, mënuna. Sa ma mirë me dalë, gjithë do kënë. Edhe është të vërtet, shumë i ka të koordinume që të këndimit dhe me thënë edhe për cilën e vetës me qipteli edhe me kënduat. Kjo është një knasi. Dhe është, po më interesën, diçka rrëth repertuarit të kongve. Me siguri që je një repertuar shumë të pasën edhe din kong shumë. Po, kam... Përveç se kam këngë tjera grupe, tjera këngëtore dhe ma, kam punu edhe këngë të mija, personal të mija. Di këngë, po ju sa e mendoj njerëzit se dikush menon se pas ka këmë filan një që të këngë, lupja në gjithë le të këngë, po nuk, unë s'jam me gashme me mësu, a disa këngë është në tregë. Shumë e vërtejtë. Edhe ju onë, po ma merë manja se shumë këngëtore kanë këtë problem se s'mun është me mësu gjithë këngë që egzistë në muzikë, në folklorë. Po, jam mënu me punu, kam punu atë sa kam mujtë, mëndu në gjithëherë me konë para njerëzve, para atyne si jam dojnë, me punu shumë herë kongë edhe matreja, jo vetëm ato që ka i kom krydo të tëtë, po mëndu në gjithëherë me silë, gjithëherë matreja të reja. Si, po edhe kongë të përpunu me pse ja, vetëm nëse mere përpunu, pësa shkongë e këndu me mere përpunu, edhe... Se në mënkove të fundit e kam i kije disa duete bashkë me këngëtare tjera. Po, kam. E ke gjithë vetën mirë? Mirë, unë me kanë ndë që punoj, me kanë ndë që kënoj, dhe të të njën e rahat. Normal, e tjetëri më nëtë me kanë më mirë se ti, po unë kërë di vetën, mësë të kam frigën të fikë. Përse e pas frigën? Në që dhe shtë të bu një pyqe, më shë bu shatë, para lutin është, Ki këndu edhe me vla? Po, edhe vla më kënan. Këni këndu? Dhe vla është në fakt më kënan. Po, këni pas dueti, këni pas a dy kaseta, po më duhet, këni pas kong? Aji në fakt, s'ka shumë kong. Aji din kong, po nuk është të me transmitu në para njerëzve. Ashtë në Italijetën.
gjithë vlazën këmër, po... Ti për tina, të ashtë të këmi për para në mëndu? Ja, a i ka fillu, në faktë unë jam mësu prej atina, e e ka mësu qiftelin. Për paske po? Ja, dhe ty e po ato, ja ku më vjellë, ja ku më vjellë mjeshtrinë ati. Dhe të ka mësu, kur a mësu ajo në... Që në në shësni, kështu, amatore? Jam konë me në shësni Shëtë Galica Drenas, me... Ndikon me thonë, ja, 6 vjetë, 7, aty kam vazhdu provës dhe erë, dhe në për festivali ka dhe që kemi marrë pjesë, si ndikon, kisha me thonë matë mirë, që gjithë erë kemi shku me shmimet matë mirë. Fitus, fitus me... Këndu vetë me qiftiri, dhe pa për cilë të orkestra, po... Ja, kam shku, zakonisht kam kënu me orkestrën e Shëtë Galicës, mirë, po kam pas rast edhe vetë me qiftiri. Mirë, du se nga dhe në të udhë, bashkë me person. Dhe jeni një odë, ku nëmisin e gjitha të një brua vjetë vetëm të themën. Fandjeri është të këndohë programë dhe se farë përgjithsie. Jeni është shumë e merë, normal në fillim, e këmë pas pak vështirë, se më thjeshtë në vike pak e pak kuptem, në dyqysh, vetëm unë e femën atë në mesin e shumë njerëzve krejtë bura. Mirë po, falem dhe gjithë aty nëse më respektojnë, ruhen që të bitëm dorë, sigurisht respektojnë shumë. Ruhen të besedat në rveti, ruhen të lafet që ka bojnë, po mënoj. Gjithë dhe herë kanë për astysh se është një femën këtu dhe hajtë mështë... Ma me maturi pak me. Mështë të bojnë këto nështë të më një keqe, me folin është të shkasë folet, shamu. Se shumë rast të ka edhe që përpichet kongëtari, me shumë njerës përpichet, e kuptua. Së në rrinë, të është gjithë të ju ruhajtë se ka ka në gjia këtë dhe të është në mështë foli, shlirë. Mirë po falemderit aty në që më respektojnë shumë, edhe ka neja dhe ka bisedat edhe... Të është kove që të njëtë mi po dhe me një grupë të punu, bashkë në do të jeni me tanë. Me? Me një grupë, më zikur të më po dhe në ditë është. Në stërnishtë më po me cila grupë është ajo? Po, ata i kam, me ata jam grupë. A bashkëpunën me ta, po? Ja, jam dosma, që zakonisht me ata. Do të dosma e... Sumitën e dosma jetë me ta, apo vetë? Po, Gjadi Goshi është Avni Bejga, Beqeli Sufri, edhe Abit Kadavija. Janë grupi malë, problemat një ahojtë amë. Mirë, po, me ata jam që 9 vjetë dikun për 10 për shkej. Mirë, e kam gjithë vetën me ata dhe e kanë mësu raportorin tamë, qëka kënoj më shkurt si grupë jemi të mirë. Po e thamë në të këptimin se kemi shumë punë, kemi shumë dasë, madhës, kjo është kur ki punë, aja të kalëzën kush jelë dhe qëka jelë. Qo është, këtë se së më gojnë. Do të ndëgjojmë edhe një këngë të interpretuar nga Nagjia dhe prapë këthejemi në studiju me Nagjien, me Fatmirin dhe me Gjelalin.
një viti tjetër. Pas kësaj konge të bukur të interpretuar nga Nagjia, u rikthyn prapë në studio dhe do ta vazhdojmë bisedën. Nagjie, përveç që dihet që je me të vërtet unike në këtë aspekt, me qifteli në dorë, në të bura, me knu, a këtë në tu në herë me bonaj kong vetë, e cila të ka inspiru në e momenta diçka në esen dhe me punu një kong, me thonë qitë kong, këtë muzikë për bëjune, ose këtë tekst për bëjune. Se për këtë tekstë, me të thonë drejten, nuk e kam haberë, kisha me thonë atë punë, se... Po bohen shumë, që të lidhe këndrime dhe tekst tri, po bohen shumë. Për me nëzirë një tekst të mirë, duesh me pos pak një rrjo të historija, që ka të venit, si kam hi asaj punë, kisha me thonë. E kam një njëri që ka i punën tekstet e një, është një Rostem Gjekaj, bashkëpunoj që dikon 15 vite me ta. Deri tani çka do që ka punu për mu, është për mu okej, okay, janë gjithot mira. Kam kongën për i Bishbrojën, kam kongën, shumë kongën prej Atina, bashkëpunoj edhe me tjerë kompozitorë mirë, po ai për mu është i veçantë, për e thamë në atë kuptimin se e din çka du të konga, e din çka më flen të konga dhe me ato kam bashkëpunu. Si po shkon bashkëpunimi me këngëtare tjera? Mirë, që tani jam të punu në disa kongë me kolegën ti në Resmi e Krasniqin, cilën e përshëndes shumë. Gjithashtu e nga përshëndesim, është një këngëtare shumë mirë. Në zonë e asoj me zonën të bëjagi shumë i lidhën me zvejti dhe jemi në kontakt qëto herë për kongë, qëka do që kemi me punu. Edhe vjetë kemi punu në disa kongë, edhe si vjetë, edhe do është zotë edhe vjetë tjera punojnë, pëse jo. Kur dënë tregi, kur dënë poplu, jam është mirë me mësë mundarë. Po e thamë në atë këptimin se Resmija banë kongë edhe aja me shumë kongëtarë, po ma mërmanja se ma mirë se me mos lidhët me asë një kongëtarë tjetër. Cila është konga e cila ti me knasin matë modhe e mërë me këndu? Kam shumë kongë që une i du shpirt njështë, une i kënoj me avullnet shumë të madhë. Nështë dhe kur jam shumë e lodhëne, kur e du shumë atë, une me nëzirë të manë me shpirë. Kongë në Adrian Krasniqit, shumë dhe du shumë, nuk ka teksti jam e aji, po si kongë e du shumë. Edhe ka shumë tjera, dhe pëmënoj, veç zonja është se konga gjitha kongë që e kënën është e mirë. Po... Si tjetë zonja edhe konga del mirë, në oma. Konga e dënë... Po, nuk e ndjeve në shpirtë. Ne, po. Është shtirë dhe një adhe në shpirtë në kongës. Fakt. E dënë më të shumë bukur e potencovë që është që ke konga, e tha që është konga me cilin dhe më nështë e mërë qiptelin edhe ki qef me fillu. Kur i e vetën të shpija, apo kur dënë me marë qiftelin me hullim të udi shka qiftelia dhe në rafshën muzikore. Në për, a hengjë kështu restorane?
apo keni në për restoranin e të drejtën unë kam vetëm kur i kam dosma për sofër. Ka muzikë popullore, për shembull Fatmir me një grup ose dikën tjetër ku ta di ty apo dikën. Atë aty shkon dosma popullore deri ka ora 11-12. Unë e marr sofrën një 3-4 kohë, domethënë, më shumë shkon atë se ashtu është. Grat lypin me bo muzikë, të lava me valdësu, se me një qifteli nështë nuk knaucin ato, kur e shumë që u zbe muzika, normal që do të me la shumë shkurt. Edhe në përgjësi, është gjithë sërë, mas shumë të një ure ki në sufër me knau. Po. Ku do? Po, është me vetit mirë që një bojnë në regullin ti, një tradit. Po, dhe kështu me grupin tem në përdoz, po mënaj, kemi shumë dosma në restorante që bojnë, krejt natën kënojmë na. A e këpëta? Edhe kështu është. Unë po më i me para me ndu kur të ullit me gjithë në sofer në dosë ma dhe gjuhëm këtë për mi. Fakt. A është të vërtit? Po, më ndojnë shumë në përgjësi, falon derit. Po qysh mës me dash një këngëtarë me këmizo ka isë bukur. Falon derit. Instrumentiste shumë e bukur. Dhe më thonë që e ka atë vullnetin, që thame e ka atë guximin, ullet, jasat kongës, ku ka ma knasi. Fatmir, qka deshte me... Në gjithë, une për shumë për më mësu mjera qitelisë, e këm pas idolin tim, apo udhë rëfysin tim, më do e shytin nga puka. Pastaj, Augustinukën, Kosovës, Salinë e Ferizin, që ta muj me i veque, në të cilët jenë bazu, deri sa i mësu mjera qitelisë. Ti, konkretisht, ka e ke pas, në ka bazosh, kush është i adhush një jëtë, si këngëtar, ndoshta e mundu me emitu, ose ndoshta e mundu me mësu shumë pe tina, dhe ka rritë sot e këto. Është dosh me pas, dikon, dhe me pas, gjithë kush. Ka pas shumë të mirë, dhe ka shumë të mirë, dhe isha dhe ka gjithë mund. Për mu knash, e me ngu muzikune, nga e Augustinuk. Unë Augustinu e këmë gjithë. Tre këmë gjithë atë traumet, tak, tak. Pa, ato sana i duk shumë. E mirë. Ato janë që të knasin shpirët. Ka Augustin Ukaj për në lidhë ka dëshira një teke në dëgjuhe edhe për këndim edhe për trame. Une ma shumë e këmë dëgju për trame. Ja, une e këmë ngu si zonë, se të këpundi të vetë pas qifteline, pas kënu aj, mu ma ka dosh të veshi zonën e atina. A mu e qifteline atina? Mjeshtrinë atina se ko kushe dhe 700 vjetë nështë a jetë mi pas njerëzimi. Une, pa kur fa 9000 ndaj të tjerëve, po në nisa me thonë se Augustin Ukaj ka qenë ndër rapsodet që mas mjeti ka këndu dhe mas mjeti ka përcjell vjetën. Ka përcjell vjetën. Sakt. Shumë e vërtet. Asoj rrugë jetë u shkute. Ja, Augustin së në bona, unë asë asë kosh. Atina së një zaveni kur kosh, pas ty ja. E du stilin e atina, e du muzikin atina. Një dhe kjo. E për tash bashkje për menëm, jemi të Augustin Ukaj. Edhe Augustin Ukaj e ka përdor shumë të kollën në qifteli. Traumën në qifteli. Në cilat momente ti e përdorë qatë krizë në qifteli, tak, tak? Qatë krizë në qifteli... Aja në të emocionet tua, apo shpirti kongës? Ja, kam njerë e lypë, vetë konga e lypë, se kam rrasë shumë deri sa të shkejtë a prejki notën, aty ku du me që u zonin, e im shë e ka kollë dhe i ka shajnë vejtë. Gjohën kuën, e gjemë kuën. Edhe po. Nuk e lënë thotë, faktikisht, nuk e lënë thotë. Mirë po, aty banë edhe kur është shumë atmosferë. Aja banë edhe kur ki shumë atmosferë të madhe. Po, vullneti vjenë ashtu. A zgjohë t'interesim të publiku, që të përcjelin, ku jenë shumë t'i me gjeshtë atje, tak, tak, tak. Jo, jenë që t'eqme, po tani jenë mësu edhe atën është nuk kanë diqka ku me diqka e interesantë, adhe, thjeshtë. Mirë po e... Jo, në rrasim të nuk është shumë interesantë. Asë di, atë. Atë më një me ditë, jo. Dhe këmë përcilë si trembe qërpiku, tuk në uja bënë pa-pam! Në qiptelisë. Janë këtu momente që i nëzitë rrethi edhe ambienti. Se dhe mund kam papytë kur e ke qitë qitelin qafë për erëpar, pse? E moj menë në një vdasëm në Istokë, këmë qenë në uqë të komunës Istokë, në uqë. Dhe ishte një atmosferia, një fshat malor atje. Po, një fshat malor, edhe i rash vetë qiptelisën, veç vetë. Një pjesë, filloj aplauzi, filluen bakshishtet normal që atër të nëzitën, zdita që kam i bo mu me gjeshte, dikun a qita në qaftu. Kur të më honë, ajo është e pika maksimole e rritje se një kulminacion, një knasije, kur e pas edhe të knoshna, po edhe dasmurët atje.
Edhe zdita shumë bojë që i ta në qafë. Ajo të një prapë dhezi ma shumë. Edhe, ta shumë dhe bohit. Ta shumë dhe bohit. Pra ndaj nuk duhet me jazonë kërkojna për të madhe që i thujmë, na në qofë se i bjenë shumë që të lisë, ose sharkisë, ose i bjenë me gjeshtë, ose e qëtë në qafë, ose ato. Ato jënë lojnat lira, ato jënë ekzibicione. Ato as pak mjeshtri. Tregon mjeshtrimi dhe tregon edhe emocionin që kam arrit, arrit kulminacionin e knasis, a i pizurit se bën ato, për për qefit e bën. Pra ndaj, kush kënën një dhe i bjen mirë, e bën edhe që ato. Ajo kur gjësht nuk është e tepër, nuk e tepërën, asë nuk e bastardon folklorin. Absolutisht. Jo, a di pse është esenca? Vetëm me grusht, a mua nuk më smjet të kosë. Esenca e kësaj që bëna pyetjen është se po duam me skjaru, domethënë këngën rapsodike. Rapsodi, që ka qenë një shkrimtar, po një shkrimtar që nuk e ka shku këngën tekst, po e ka shku në mendin e vetë, edhe që cili ka përshku një ngjarje. Është domethënë shumë interesant që e ka pasat ritmin e vetë, konga, kur ka dasht e ka ndrua ritmin, kur ka dasht e ka dhe të glisandot, ullet, ngritit, po kret duke u bazu në ngjarje, në momentet e ngjarjes. Ka qenë magazmore diçka, e ka ndrua ritmin vetë, ka qenë pak ma kështu, që me thënë ma përmaluse, është ra ajë nivelli i zonit lartë, edhe ka rujtët zonit si në cilën e kongve vajtuse, kongve përmalusme. E kjo është ajo bukuria folklorit tonë. Se shumë kompozitorë, edhe tonë, e kanë marë, kanë punu shumë e folklorë, unë e bile, ku e kanë filluë, për me ledzu pak ma shumë partiturë e këto, kanë marë libën e Akil Kocit, kompozitori e cili për me vendosë muzikën folklorike, kongën, rapsodike në partiturë, është dashtë me shpikte dhe takte, po edhe do nota. Se që këtë lija dhe mund është e temperu me ashtë, e ka spiku dhe fatmi dhe mund është e cila e hynë, sot këtë muzika, gjitha muzika botnore, gjitha zhone, se ka atë problem. Mund është dashtë me marë, me zbulu edhe disa ritme se kje në 17-18, kje në 26, kje 14-18. Që kjo është që qysh e ndinë? Vetën, shpirt njësht, ashtu edhe ka kënu kongën. Andaj edhe e pyta për bashte puna e mund cilat e atë momente kërë ndinë të i vetën që me të vërtet është momente, po do me bodi qka që me qenë ma eksplozive, më shonë me gjeshtë tak ka tje, edhe është shumë interesant, është atrakcion. Është pjesë e ekzekutimit, është, me bashkë. Nëse ke Gjelal, ose Fatmir, ose Nagjie, keni diçka hala, diçka të bisedojnë? Nuk e së di, s'kisha thënë me vazhdu hala ma gjatë me biseda, kishëm shku edhe më nëjë kanë, përshka dëshirës publikot e njerëzve që nga dojnë. Ne du t'ju falëndëroj shumë për ftesën, falëndërit zotët që ju kam shokë dhe ju kam shumë meqë, dhe ju respektoj të i mose, Sa arda që të më tërë një unë jam këta. Jo vëtëm për ju, po edhe për ata njerë si nga dojë. Që të thonë tjetër? Që suksese, e mos unë dalë. Falem dhe ire. Na ke të gatë shumë për gjdo iniciativë, për gjdo program, në gati jemi. Zotë më nëzëm për kraje, absolutë kështë. Dëshoj shëndet, ekspari. Falem dhe ire. Edhe shumë suksesi në karjerë. Vëtëm vazhdojtë me të vërtit. Je shumë këmëtare me nëmë dhe me fanë, vetëm suksese. Duke falinderuar Nagjie Bytyqin për pjesëmarrje e sonte këtu, këtu do të përfundojmë programin për sonte. Besoj që do të ndoheni të kënaqur se në vazhdim vinë edhe disa pika muzikore, dhe mos harroni çdo të premte nga ora 21 në Dasma TV, ose Dasma TV live, ose para ekranëve televizive, ose në YouTube, na për cilëni të të mundohemi vazhdimisht të promovojmë vlera artistike, vlera kulturore me këngëtarë të ndryshme e me këngëtare të ndryshme, të cilët i qëndojnë shumë besnik këti zhondri muzikor. Nagjie, shumë falimderit, respekt. Një zime, gjithashtu falimderit dhe juve. Kjo ishte Etera, rrini në dëgjëmja dhe kongët, në vazhdim. Ju përshëndet, shëndetet mira.
Thank you.
poezia ju. Aman et bizi de var, uçten dönmez kere.